Inovacionit Blendi Gonxha, Ministri Brëndshëm Ervin Hoxha, si edhe Ministria Delina Ibrahimaj, është një takim me strukturat tatimore për prezentimin e planit për luftën ndaj informalitetit. Do të vjonit lishni transmitimin me dy ekrane për të ndjekur të dyja zhvillimet paralelisht, por me audio të Kryeministri Rama. Për të adresuar, si që dëshirojmë që të gjithë nevojen për rritjen e pensioneve, dhe nga në tjetër për të theksuar se në një proces si ky është I domosdoshëm një front I madh I përbashkët shoqëror në kuptimin më të mirë të fjalës mes qeverisë, kompanive dhe individëve, sepse sigurimet shoqërore nga të cilat buron pastaj fondi I pensioneve janë një detyrim jo vetëm ligjor, po edhe moral I patjetërsueshëm për të krijuar mundësinë që zinxhiri I solidaritetit funksionojë. Që do thotë sigurinë shoqërore janë detyrimi I parë I kujdo që merr një pagë dhe ai detyrim sa po shlyhet shkon direkt te dikush që merr një pension. Institucioni sigurimi shoqëror nuk është një institucion buxhetor si të tjerët, nuk është asnjë institucion fitimprurës. Institucioni sigurimi shoqëror është një institucion që garanton transferimin e fondeve nga atë përfitusit e të ardhurave nga puna në sektorin publik ose privat, që kanë detyrim të paguajnë sigurinë shoqërore, tek përfitusit e pensioneve. Sot do të fokusohemi pikërisht në këtë pikë, tek informaliteti I pagave, si një armik I pensioneve dhe I pensionistëve. Dhe po e kaloj fjalën me njëherë Ministrit të Ekonomisë, e pastaj me radhë të të përgjithshme këtu.